Pas 4 vitesh munges, ministri jashtëm Ditmir Bushati ka thirrur konferencën e ambasadorëve të Shqipërisë nëpër botë me lajmotiv diplomaci në veprim. Kryediplomati i cili që nga marrja e detyrës nuk ka fshehur as kritika dhe as pakënaqësitë ndaj ambasadorëve, shprehu vendosmërinë e qeverisë së majtë për t'i dhënë fund epokës e emërimit klientelist të diplomatëve shqiptar. Thjesht diplomat nuk është thjesht një zanat, por është mbi të gjitha një mënyrë jetese. Në kushtet e një shërbimi diplomatik një vendi të vogël, nuk janë të rralla rastet kur diplomati shqiptar duhet përballet i vetëm me disa kërkesa ose sfida pa pasur luksin e një strukture mbështetëse të mjaftueshme. Sa më lart merr kuptim vetëm nëse shërbimi jashtëm bazohet te meritokracia, duke shmangur praktikat klienteliste të skaluarës. Kjo nuk është e lehtë, por besoj se është vetmja rrugë për të ndarë nga praktikat e vjetra. Ministri Bushati tha se kjo konferencë gjen Shqipërinë në një pozitë më së të favorshme, veçanërisht pas marrjes së statusit të kandidatit. Në këtë pikë, ai la detyra të qarta për ambasadorët. Një nga detyrat e shërbimit jashtëm është përmirësimi i imazhit të vendit në botë. Kjo nuk kupton një qasje dinamike të përmirësimit të imazhit të vendit pranë investitorëve tuaj dhe qarqeve politike, kulturore, mediatike, ndërkombëtare, por edhe fuqizimin e pranisë së Shqipërisë në botën digjitale. Numri 1 i diplomacisë shqiptare tha se puna e ambasadorëve do të vlerësohet mbi të gjitha nga ajo çfarë ai e cilësoi diplomaci ekonomike, që matet me numrin e investimeve të huaja që ata do të sjellin në Shqipëri. Në konferencën ku ishin të pranishëm një sër ministrash dhe ambasadorësh të huaj, Bushati foli edhe për rolin edhe më të rëndësishëm që Shqipëria do të ketë në rajon pas marrjes së statusit. Në takimin e ambasadorëve mungonin ambasadori i Shqipërisë në Itali, Neritan Ceka, Mal Berisha, përfaqësuesi ynë në Angli, dhe Flamur Gashi, ambasadori shqiptar në Bosnjë-Hercegovinë, për të cilët mungoi një ftesë nga Ministria e Jashtme, e cila zyrtarisht i ka kërkuar presidentit të Republikës largimin e tyre nga detyra për shkelje të ligjit të shërbimit të jashtëm. Por herë të parë në konferencën e ambasadorëve ishin të ftuar edhe konsulenderit në Shqipëri si një ure fort lidhëse mes vendit tonë dhe vendeve që ata përfaqësojnë.